Partia për veprim demokratik ka mbajtur mbrëmtu bime banorët e bashkësisë lokale Leran. Para një numri të madh të simpatizantëve dhe antarëve të kësaj partie, kandidati i mundshëm për këshilltarin nga fshati Leran, Mihani Ahmeti, deklaroi për mungesën e investimeve në këtë fshat, si dhe paraqiti prioritetet e partisë për veprim demokratik për fshatin Leran. Nuk do të jap vetes atë drejtë që të mashtroj me premtime për punësime si parti tjera, por të jeni të bindur se nuk do të lejoj asnjë punësim nga bashkësi tjera, sepse ne kemi kuadra në bashkësin tonë lokale. Lerani, Golimidolli u harruan krejtësisht nga premtimet që i dha. Unë si këshilltare e mundshme nga kjo bashkësi lokale ju premtoj se do të punoj në avancimin e infrastrukturës, largimin e gërmavave të shkollës së vjetër, rregullimin e një fushës sportive në atë vend, një kopsh për fëmijë dhe pleqsh. Kurse në shëndetësi, ju premtoj se do të sjell stomatologun që ju mos të maltretoheni më në Preshiv. Do të sjell një barnature për nevojat e qytetarëve të kësaj bashkësie, duke marrë parasysh maltretimin e tyre edhe nga dy herë në ditë në rrugtim deri në Preshiv. Gjatë tërë mandatit tim, do të mundohem për ndryshime pozitive, kurse ju mbeti që me 6 maj, sa më shumë të dilni dhe të votoni një numrin 6 për zgjedhje lokale dhe 15 për ato parlamentare. Para banorëve të fshatit, foli edhe kryetari i Partisë për Veprim Demokratik, Riza Halimi. Në shpresje posaçme, jo vetëm që keni kriju sot e këtë ambient shkëlqyeshëm, është tu edhe historia e në mëndek të para që i kemë formu. Lugin Preshevës ka qenë pikrish kjo e Leronit dhe gjithë një kemë qenë sukseshëm. Dhe besoj se këtë sukses do të vazhdojnë edhe me 6 maj. Jemi paraqitur të zgjedhje edhe me nivelin lokal edhe me nivelin parlamentar. Kemi një program që me ekspertë tonë jemi mundue ta bëjmë të gjithanshëm për pushtet lokal me gjithë ato angazhimet tona që të bëjmë definitivisht diçka konkret kur është pyetja e revitalizimi ekonomik. Kemi një ngjecje një periudhë shumë gjatë dhe patëm këto dy mandate të një qeverie të papërgjeshme e cila nuk u marr fare me problemin e zhvillimit ekonomik, apo më mirë them me krijimin e kushteve për zgjerimin e bizneseve private që tradicionalisht kaluarën me anë të zejtarëve të ndryshëm i ka pas komuna e Preshevës. Mirë po, po e shohim se ata shumë pak ka pas hapsirë. Për të duhet pushteti lokal të angazhohet. Një, mos të krijon probleme të cilat deri më tani janë kriju dhe procedurat rronda administrative, të stërzgjatura. Jo e dini se diku ndafër Leranit ishte ai tentimi projekti për të realizu një faktikisht objekt transish rekreativ, po i cili një vjetë e tepër është në ngjecje për shkaq procedurave të rënda birokratike administrative që Komuna e Preshevës i ka paraqitur para këti që jam kështu biznesmeni i cili ka dashtë dhe donë që të zhvillon Preshevën. Tjetër, pa tjetër duhet bëhet shmos që edhe blektorve, edhe bujtëve, jo vetëm me subvencionet që mundet pushteti lokal për i bugjetin dhe, po është pa tjetër të ndihmojnë ata të konkurojnë në fondet republikane. Këtu e kënë problemin e malë, se shumë pak prej Preshevës janë paraqit njerëzit të marrin kredi shumë të veliqme nga fondi për zhvillim, apo nga fondet e Ministrisë e Bujqësisë, ku kemi subvencione shumë të rëndësishme, edhe për blektori dhe për bujqësi. Nga gjitha këto aktivitete, bujqit tonë, blektorë tonë, kanë qenë marginalizumë, të lënanësh, se s'ka pas ndimën e strukturëve të pushtetit lokal. Në nënë qëtër, ju po e shohni se kemi problemet në rohë, në dheqe me institucioneve publike, le tjetë shpia shëndetit, le tjetë shkollat, apo gjitha këto strukturët, institucionet tjera publike, në kulturë, informim, gjithë në rohë. Gjitha ka problemet në rohë.
Nuk ka pas angazhim në ngritjen e cilësisë, ngritjen e kapacitetit punës, po vetëm e vetëm në punësimin artificial të paqëndrueshëm. E njëjta situatë është organizatë sportit, e njëjta situatë po e shohim edhe në përshkolla kemi pas. Shkolla më e madhe, jo vetëm Preshev, po shkolla më e madhe në shtatë nivel të Serbisë, vështira me gjithë shkolla është më e madhe sa shkolla Ibrahim Kelbendi. Në me mend situatën, ata që punojnë arsim këtë e kanë qartë, kur ti një morën për 20 orë, janë danë 3 punëtorë, apo 4. Aty nuk kam se, aty s'ka kvalitet mësimit, aty pësojnë fëmi. Gjeneratat tona, aty faktikisht, mbetën gjysmak. Një për këtu, nuk ka qenë me këtë praktikë të mrapsht, kvaliteti mësimit në pyqin. Si ka interesu pare kjo, po vetëm e vetëm në baza partijake, punësohet shpesh dikush që s'ka pas pregaditje, s'ka pas kvalifikime. Ja kënë zgjithi, ndë është pjesërish problemin dikuj. Ama në nënë qëtër për nënë qëmë, në nënër të malë të frive, në nënër të malë zanzve, të cilë po mbetën, pa mësim kvalitativ, pa pregaditje për arnurim e tyne. Dhe bëgjësi, marim shumë e shumë shembu i tjerë. Preshova mbetë, shembu me registrim veturave të vrajës. Bojën oce e morit vetë. Lebanë e kam atë vetë. Dhe sotinësa. Pse Preshova jo? Pse s'ka pas të interesit. Pra të del me vërë. Dhe kjo përna ndohë tash në kuadrët një fushate që se ka pa kur në kalunët, që kretari i komunës shdo dit i takon ministrët, a rezultati është zemë. Faktikish vetëm është kur të hidhët kreon syve për këtë fushat, për këtë marketing, a jo për zgjidhjen e problemeve konkrete. Dhe kjo është një kritikë e madhe qeverisë Kosovës, këto qeveria në Beograd, kur nuk e kishë bo sërve Kosovë. Dhe është ashe te për bisedohet për këmbim trektar, kur ti s'për mund një asiguru qarkullimin e lirë njerës, njerës me shku të familjët e veta, njerës me shku për obligimet e përdiqme tjetës, përdush me trishtu me shku se tjesht, edhe autobusi u shtrejtu për shka kësa e polise, a edhe normal, kusht ta shka logari, me e vërë për 15 ka 60 euro nëse shka në veturën edhe. U bo, si ura fshejt, qa është e maternitetit. Për e mëmë të shsa, me kem fol, e kem fol në atë kohë kërës e kem pas kompetencë. Prej vitit 92, kërë kem marë për ertë parë, qeverisin e pushtetit lokal në Preshev, në vazhdimësi, ju më janë ku, se u veqe në shpisë shëndetit e kishte vraje, edhe se materniteti i mbyllur në vitin 87 nuk hapej. Dhe që ka ndohë? Në fushatën e vitin 2004 ju e dini, patëm një, kështu të them, shumë agresive, paraqitjen se të dëshëm nuk interesohet për maternitet, për hapë spital. E pam, që ka u bo me spitalin e tyre, vetëm letër me. Materniteti 456 u harru. Dhe tash kur filloj vitin e kalumë, për sri të reaktualizohet, qka ndohë? Dolin s'ken projektit të cilin e patëm kalifiku që ishë vitin 2003 jo adekvat. Që sonë interes të Komunës Preshevës. Se janë ngushtonë hapsirën Komunës Preshevës për të hapë specializime të reja, për të kriju hapsirë për specializime të reja, për cilë të kamerojë gjithashtu shumë të nave, për të zhvillu kapacitetet ekzistuese, pajisjet, kuadrët, gjitha me radhë. Dhe qka tash, në të një të nko, shkonin Gjilan në rrugës një fshat me 2000 banorë, ndërton një kosisht edhe maternitet, edhe stacionar, një loj spital, mini spitali, e kom fjallin për pasqanin afer Gjilanit, a ne këtu, një komun me mas pak u 35.000 banorë. Faktikisht, 23 vite, vetëm kërkesa, vetëm biseta, vetëm premtime dhe qasje jo serioze, pa përgjeshme, se nuk e dojnë maternitetin, e dojnë spitalit, a realitet nga spitali në vetëm fjalë, vetëm letra, a nga maternitetin po e shohni premtime edhe ato me një projekt shumë të mrapshtë. Dhe kemi punë shumë. Borgje ka shumë që kjo qeverisë e keqe dhe talonë. Ano, 2008-ën kanë qenë të pa kompenzume, kanë qenë firmat e ekzekutuset kanalizimeve, në Ratocë, në Rajinës, në Orçë, të pa kompenzume.
Edhe tash, 4 vite mbas, hala, ata, ato firma nuk i kanë marë parë. Dhe ju kriju borgje të reja. Për e shohë në këtë fushat, nisën në njësa projekte. As kanë ngulljes financiare. Këto faktikisht janë vetëm për hirë të fushatës. A nuk janë me plan, nuk janë me program, se programin këtë djetë se kanë aprovu. A ka pas ku e ko. Puna e parë që u dashtë, mes aprovimit, bugjetit, që ka qenë gjatë dhe të vitit kalu, i pari hapë një nërë, o dashtë të aprovot programi i investimit. Që që në këtë drejtim, nuk ka me qenë privilegjë që dhe të manë në pushtetin pas 6 mojë. Ka me qenë punë e madhë, ka me qenë obligimet madhë. Në përtë punë shumë e madhe. Në një anë për të sanu gabimet e delpeshme, në anën qëtër për të kërku zgjidhje për problemet urgjente. Problemet në roa, letjet ato për konsim, letjet ato për kriju shërbime cilësore, kemë në primtari publike, kemë ato komunale, kemë për të siguru qërkullimin e lirë qytetarëve tërë, kemë për të kriju një ambient për zhvillim dhe për krijimin e perspektivës për jetë normale gjeneratave tona, gjithë qytetarëve tonë. Për të krijuar se gjithë këto probleme është pa mundshëm të zgjidhen edhe pa decentralizim pushtetit qendror. Pa një regionalizim, pa krijuar fundi-fundit të gjitha parakushtet për një status adekvat edhe politik edhe juridik të shqiptarëve në Lugin Preshevës. Këto në normal do t'i arrijmë edhe me pjesëmarrje në zgjedhjet lokale edhe me pjesëmarrje në zgjedhjet parlamentare. Zgjedhjet lokale ju të shokë, të usim të ojmë shumë qartë, për të angazhojmë i përmbyshime pozitive, se me 6 mej, duke rrëtimu numërin 6, me do t'i realizojmë të ndryshime. Kjo është e domosdoshme, kjo e imperativ. Këto nëse vë të bojmë, nësë i parti, nuk ka është e pojmë vetë vetëm. Për ndoj, gjithë që jemi këtu, dhe gjithë ato që nga përcjelit, apo që do të marim pjesë në të bime të ashme, duhet të jenë bedishëm se nga pret një punë e nove të nxëshmanë. Shumë është të qanë, me e kemi listën tonë në numërin 15 të koalicionit Shqiptarëve të Luginës Preshevës, të cilën prape kemi një porosi shumë të kuptushme, që vetëm të së bashku, vetëm të bashkuar i realizojnë të drejta tonë. Pra, të gjithë votuesit tonë me 6 mej duke rrëthuar numërin 6 për zgjedhjet lokale, numërin 15 për zgjedhjet parlamentare, do të krijojë hapësirë për një armëri stabile për perspektivë për një normale suksesin lokale. Partia për veprim demokratik, përveç pjesëmarrjes në zgjedhjet lokale, është pjesëmarrëse edhe zgjedhjeve parlamentare me koalicionin e shqiptarëve të Luginës së Preshevës.